shteti i saj do ta marrë kryesinë e Këshillit Evropian në korrik të 2019-s. Kjo sipas ambasadorit të Finlandës në Kosovë, Pia Stjernvall, mund të jetë koha kur edhe mund të diskutohet mundësia e heqjes së vizave për kosovarët, derisa mbështet atë që tha komisioneri i BE-s për zgjerim Johannes Hahn. We say that when you fulfill the criteria. Ne kemi thënë kur ju të plotësoni kriteret, Finlanda voton pro. Ashtu siç ka thënë komisioneri Hahn që do të ndodhë më 2020, nuk e di as vendim konkret deri atëherë. Megjithatë, Finlanda do të ketë presidencën në vjeshtën e vitit të ardhshëm dhe mund të ndodhë që kjo çështje të diskutohet deri atëherë. Diplomatja finlandeze në një intervistë për Klan Kosova foli edhe për taksën 100% kundër produkteve serbe boshnjake që e vuri Kosova. Këtë e bëri me shembuj nga vendi i saj. My country is for free trade. Vendi im është për tregti të lirë dhe nuk pranoj masa të tilla, por sidoqoftë ne kemi kuptuar se banorët e Kosovës janë të hidhëruar me Serbinë, andaj është marrë ky vendim. Atë çka bëjmë ne me Finlandë është se gjatë verës kemi domate të lira që vijnë nga Spanja, por ne gjithmonë e blejmë domaten finlandeze. Ambasadora Stjernvall tregoi edhe qëndrimin e shtetit të saj rreth idesë së korrigjimit të kufirit Kosovë-Serbi. It's not only theoretical thing. Nuk është vetëm mendim teorik, andaj ndryshimi kufive mund të jetë e rrezikshme në konsekuenca politike, por ne nuk mund të ju themi se çfarë duhet të bëni pasi është vendi juaj, andaj ju duhet të vendosni duke qenë të bashkuar dhe ju duhet të luftoni për vendin tuaj. Krejt këto komente, ambasadorja e bëri në Prag të 6 dhjetorit, ditës së pavarësisë së Finlandës, e cila të mërkurën e shënua në shkollën finlandeze në Lipjan.